Edhe shikua se miri këthyrë sërish në studio, me mua në studio në bisedën me shkas është drejtori i qendrës për avokim dhe zhvillim të demokracisë Gani Rashiti. Fillimisht zoti Rashiti, mirëdita dhe mirë se erdhën në programin tonë. Mirëdita, faleminderit për ftesën. Ne dimë se gjatë kësaj periudhe kohore keni realizuar edhe një projekt përbashkët për cilin edhe kemi folë këtu në studio, se i përket përcjelljes së fushatës para zgjedhore lokale datës 24 dhjetor në komunën e Preshevës. Keni qenë mjaft angazhuar me ekipin tuaj. Është mirë të marrim një koment në mënyrë përmbledhëse. Çfarë ishin zgjedhjet lokale datës 24 dhjetor në vendin tonë? Po, atëherë, përshëndetje për të gjithë dhe të shikuesit e Radio Televizionit Preshevë. Qendra për avokim dhe zhvillim të demokracisë në kohadët projektit pjesëmarrje qytetare në zgjedhjet lokale ka paraparë edhe ka qenë angazhuar për të monitoruar dhe zhvilluar procesin zgjedhor, si atë para zgjedhor dhe gjatë ditës së zgjedhjeve. Në kohadër të këtij projekti ne kemi bërë edhe disa video promovuese, sensibilizuese, të cilat përmes tyre kemi bërë thirrje të dilet dhe të votohet, pasi që mendojmë se qytetari është e ka për obligim të kryej të marrë pjesë në procesin zgjedhor. Dhe një video e tjetër ka qenë mënyra se si duhet të votohet dhe cilat dokumente janë të nevojshme për të qenë pjesë e procesit zgjedhor. Këto video kanë qenë promovuese në për të gjitha mediat lokale dhe ne mendojmë se në kuadrë të kësaj sa do pak kemi arritë që të bindim disa qytetarë që të jenë pjesë e procesit zgjedhor. Zgjedhjet në përgjithësi, e pashtu ne ishim edhe vëzhgues apo monitorues të procesit të zgjedhjeve gjatë ditës 24 dhjetor dhe nga afër u pam apo monitoruam problemet të cilat hasën një qytetarët tanë. Cilat ishin problemet konkrete? Problemet më të theksuara, kisha dashtë të ceki, është problemi me listën zgjedhore. Një prej problemeve që duhet të ndërmiret hapa shumë shpejt, pavarësisht se kush do tjetë nesër bartë si pushtetit, cili subjekt do tjetë. Problem tjetër ka qenë mos organizimi apo mos njohja e gjuhës sërbe nga ana e komisionerve të caktuar, të subjekteve politike, dhe për atë fakt edhe jënë kryu të lovija të mëdhaja gjatë ditës e 24 djetorit. Do ndalemi tek lista. Mosa zhurimi i listave është që metode, teknike që nuk po mund të realizohet problem kjo që po në përcjell në gjdo zgjedhje? Po, unë e mendoj po, se lista zgjedhore është edhe një problem me listë zgjedhore është në munges profesionalizmi, pasi që në kohën apo në momentin që përjetojmë në këtë periud, neve çdo gjë e kemi të kompjuterizuar apo të mënyra online dhe mendojmë që në këtë kohë, në këtë periud mund të thjeshtohen procedurat apo të përmirësohet lista zgjedhore. Element tjetër, do me thënë që duhet të cekim edhe na të bëjmë thirje, lista zgjedhore ka të drejtë me qenë edhe në gjuhën Shqipe. Një informacion për teleshikues të Radio Preshevës, në 28.7 thotë se lista zgjedhore mund të jetë edhe në gjuhën amtare në atë komunë ku është gjuha zyrtare e asaj pakice. Dhe pse mos të jetë lista zgjedhore edhe në gjuhën shqipe, por njëkohësisht bëj apel që nga televizioni Preshevë, nga redaksia televizionit që të ndërhyjet dhe të përmirësohet me urgjencë lista zgjedhore se është elementi i parë apo mund të themi bariera e parë me të cilën qytetarët hasin në probleme. Gjatë procesit votimit, patëm raste që janë prish disa vendvotime, reagime, paknaqësi nga komisionerët. Cilat janë informacionet tuaja? Po, në për disa njësi, shemë në njësi numër 5, është prish dikun rreth orës 13 apo 14, sakt me minuta, ndoshta nuk ka nevojë me cek, është mbyllë vendvotimi, edhe zyrtarisht, do me thënë nga ana komisionit ka hundra zgjedhor, ka marrë vendim që ky vendvotim, apo kjo njësi zgjedhore duhet të mbyllë, dhe të mbas të regullave, do me thënë, aj vendvotim duhet të përsëritet. Probleme tjera ka pas të njësia nëmër 3, edhe aty ka pas një tolovi jashtëzakonisht të madhe,
njëkohësisht problem theksuar, jo se ndoshta mund të ketë pas edhe në për njësi tjera, por më të theksuar edhe më të ashtu të ka rënë sy për qytetarët janë edhe njësi janë urtit, me të cilën qytetarët disi janë maltretuar pa nevojë, pasi që ka pas një huti jashtëzakonisht shumë të madhe, dhe fokusi jonë i organizatës ka qenë që të fokusohemi pikrisht aty ku po ndodhen edhe veç problemet. Si që të cekëm herët, problemi parë që lindë është me të lovit që bëhen, është lista zgjedhore. Pastaj ka pas edhe probleme mes individet të caktuar për inate personale, vetëm e vetëm për të mos zhvilluar një proces normal. Këto, ka, për mendimin tim, këto janë gjëra shumë të ulta, të nivellit të ulta, pasi që duhet të mësohemi, të respektojmë rregullat, të respektojmë procedurat dhe kush verdiktin e popullit nuk duhet të mësohemi se nuk mund të ndrojmë asnjëri, as unë apo as x personi. Kështu që me një fjalë duhet të bëj apel që dallimet apo që inatet personale mos t'i hasim tek qytetarët se pastaj veç edhe po reflektohen shumë keq. Kemi pas raste që është bërë ndërprerja e votimet, në votime këtu në Preshev. Komisioni Komunal Zgjedhor ka marrë një vendim, më pasaj ka patur edhe reagime nga subjekte politike. Dje dolën me rezultate preliminare, kryetari i Komisionit Komunal Zgjedhor. Është një tip hutije? Po, unë mendoj se është. Komisioni Komunal Zgjedhor nuk du të hinë procedurën e tyre, por unë mendoj se nuk i ka bë punën ashtu siç duhet, pasi si në bazë ligjit dhe rregullave të parapara, Komisioni Komunal Zgjedhor në bazë të kompetencave që ka, pas përfundimit të procesit zgjedhor, në afat maksimal prej 8 orëve duhet të dalë me rezultate preliminare. Një gjë të tillë, komisioni me datën 25 nuk e ka bërë, dhe pastaj kanë kriju, apo mund të themi ka kriju mjegulli në proceset e vazhdueshme. Nuk du t'i komentoj vendimet e gjykatave apo të komisioneve, pasi që si janë përgjec apo i thirur për atë qështje, por di mund të them se procedura nuk ka rrjedh në bazë të regullet apo në bazë ligjit se si që duhet të rrjedh. Element tjetër apo prishja vend votimeve nuk është kompetencë. Komisioni Komunal nuk është organi i cili tregon mbi ligjshmërinë e procesit zgjedhor. Komisioni Komunal është një institucion apo një organ i themeluar për organizimin e zgjedhjeve lokale. E jo për të vërtetuar ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale. Do me thonë, unë mendoj se këtu ka një përzirje të kompetencave dhe një mos qartësim dhe cila është arsye ata më mirë këtë pyetje din ata vetë, por mendoj se duhet të sillemi konform rregullave dhe kompetencave që i kemi. Cila do të jetë procedura më tutjeshme? Si mbazë asaj që po lexojmë në për ligjet aktuale, Komisioni Komunal Zgjedhor, pasi që dje ka dalë me rezultate preliminare, brenda afatit 24 orë, i jepet të drejta subjekteve politike që të bëjnë ankesë dhe njëkohësisht mundet të shkohet në ndonjë njësi zgjedhore në rivotim, apo se ajo procedura është me votim. Do me thonë, duhet të votohet 2/3 nga numri për gjithë shumë i antarve mrenda komisionit. Pastaj, në qovë se shko, do me thonë, vendimi përfundimtar del nga ana e komisionit komunal dhe ai vendim pas nuk di se cili do tjetë, por cili do tjetë të shofim dhe mund të komentojmë në ditët në vijet. Po, gjatë ditës së djeshme patëm edhe një shkres publike nga Lërë Pëdëshen, nga kryetari i saj, se i përket gatishmërisë për një partneritet, fillimisht koalicion parimor me APN-n. Është pak deklaratë e ngushtë kjo, me që nuk kemi ende përfundim të procesit zgjedhor. Deklaratë, me gjithë thate, nuk e kom lexu në detajet deklaratën, por si që unë njoftova, deklarata është
për një arritje e marrëveshjes në parim, çka do të thotë se ajo marrëveshje nuk është zyrtare, edhe nuk ka dokument të shkruar, dhe mendoj se nuk është përfundimtare. Megjithatë, unë mendoj se është pak e ngutu, pasi që nuk e kemi ende rezultatin përfundimtar nga ana e Komisionit Komunal Zgjedhor dhe nuk kemi certifikim të zgjedhjeve lokale. Megjithatë, nuk shoh tani rrezik diçka pse ndonjë subjekt shpreh gatishmërinë që nesër të jemi pjesë e koalicionit apo që të bashkëqeverisim, por në përgjithësi mendoj se është pak e ngutur, pasi që duhet të pritet rezultati përfundimtar nga ana e Komisionit Komunal Zgjedhor dhe certifikimi i zgjedhjeve përfundimtare. Me që keni vëzhguar këto zgjedhje, me çfarë do t'i karakterizoni? Në përgjithësi, ne nuk është hera parë që jemi në pjesë e procesit zgjedhor. Në përgjithësi nuk ka dallime shumë të mëdha mes shembull mund të themi mes vitit 2016 dhe 2017. Por në përgjithësi janë disa probleme të theksuara, të vazhdueshme, që nuk po ndërhyjm për të eliminuar. Ne mendojmë se mençuria është të ndërhyjm në ato parregullsi dhe të t'ia bëjmë qytetarëve sa më të lehtë procesin e votimit. Në rast konkret apo në detaj shumë interesant, unë mund të jem dëshmitar i gjithë procesit dhe me plot bindje dhe me plot vendosmëri them se në përgjithësi numër 9 njësi që janë aktualisht në komunën e Preshevës, vetëm në qytetin e Preshevës, unë jam i bindur se minimumi kemi hub nga 100 deri 150 votues në për çdo njësi. Kemi pas nervozizëm të jashtëzakonshëm të qytetarëve me pritjet, me parregullsitë që ka ndodhur. Kështu që arsyeja pse bëj apel për ndërhyrje sa më shpejt në listën zgjedhore është pikërisht të eliminohen këto parregullsi, të eliminohen ajo mjegulli që krijohet para hyjjes apo para njësisë zgjedhore dhe të ja bëjmë qytetarëve procesin sa më të lehtë të mundshëm. Nuk mendoj se është diçka e parritur, është vetëm se duhet një konsenzus apo një vullnet nga ana e gjitha subjekteve, të cilët mendoj se i shërben për, është në shërbim të gjithë subjekteve, pasi që jam isha dhe do të jem shpresoj prap në procese tjera, persona apo qytetarë të revoltuar ka pas nga ana të gjitha subjekteve politike, pavarësisht. Një gjë duhet ta dim shumë qartë, ne jemi pjesë e një procesi, edhe derisa e krijojnë personat e autorizuar, krijojnë gjithat mjegulli, dhe ne si qytetar ndalemi me orë të tëra, presim në atë kalabalëk dhe në atë gush për çka, për të votuar, unë me mendoj se është diçka e jo e rëndësishme, edhe normalisht e pres me plot bindje, e pres zhgënjimin e qytetarëve, se nuk bojmë diçka për të mirën atyre. Kështë që do të marrëmi shumë me seriozitet këtë përmisim, këtë ndërhyrje, këtë trajnim të komisionerve, vetëm për një qëllim, do më në lirëtësira për qytetarët gjatë procesit zgjedhore. A mendoni se ka pas transparencë mjaftueshme se për këtë procesit votimit? Po, mund të them, do me thonë, nuk mund të them që ka qenë transparencë absolute, por në parim mund të them se ka pas, se gjitha gjitha ka qenë publike, gjitha gjitha ka qenë, unë ndoshta bilde kisha dashtë dhe me thonë se ka qenë shumë transparencë e tepruar, pasi në anën tjetër nga transparencë e tepruar kemi pas edhe shkelje ligjore, pasi mbrenda vetë votimit ka qenë bi 5 vetë, si që parashe ligji, do me thonë ka pas persona jo të autorizuar mbrenda njësi zgjedhore, do me thonë, këto ndoshta e bojnë edhe ma transparent procesin, por nënën tjetër e bojnë edhe të palitëshëm, se personat e pa autorizuar nuk kanë të drejtë të marrin pjesë në vendvotimin e caktu. Kandidati për listë zgjedhore nuk ka të drejtë të silet për rreth vendvotimit ku votohet në atë moment. Do me thonë, se i përket transparentës, menoj se ka pas transparentë pjaftushme, po parregullsi ka pas tepër ta. Përpos procesit zgjedhor, ju keni realizuar një sër aktivitete se i përket vitit 2017, vitit që lam pas në kuadrë të qendrës provokim dhe zhvillim të demokracisë. Çfar ishte vitit 2017 për ju? Në përgjithësi, mund themi që viti ka qenë
pjesërisht i suksesshëm, së mund të krenohemi. Aktivitetet tjera kemi pas edhe bashkëbisedimin me qytetarë, mes qytetarëve dhe kryetarëve të partive politike në komunën e Preshevës. Një projekt i cili është financuar kryesisht nga ana e komunës, por një që ka gjetë mbështetje të gjitha subjektet politike. Në mund të shprej një falënderim ndoshta ashtu për respektin që kanë pas dhe në anën tjetër u është dhënë mundësia qytetarëve të komunës Preshevës për herë të parë që të ballafaqohen apo të bashkëbisedojnë me një kryetar partie jashtë zyrave apo jashtë ambientit të partisë konkrete. Do të thonë me këtë formë normalisht se ne kemi pa të arsyeshme që kryetarët e partive do të ndalin edhe pak jashtë zyrave dhe të komunikojnë me qytetarët, pavarësisht dallimeve politike, nuk mund të gjykojmë në asnjë formë dhe besoj që sa do pak kemi arrit një qëllim të caktuar që qytetarët kanë pas mundësi të parashtrojnë pyetje, të ndëgjojnë për së afërmi idetë të tyre, planet e tyre në të ardhmen e kështu me radhë. Po, cili do tjetë programi që më ndoni të realizoni për këtë vit kalendarik, për vitin 2018, cili do tjenë prioritetet? Viti 2018 do të jetë sfidë për të gjithë, edhe domethënë edhe për klasën politike, po edhe për neve si shoqëri civile. Viti 2018 do të jetë me mjaft probleme të theksuara, por do të jetë një vit i mundësive për të punuar, pasi që veç proceset shkojnë duke u avancuar. Ne mendojmë që gjatë vitit 2018 të realizojmë disa projekte, sa do pak e jemi fokusuar në për ato fusha ku do të mundohemi të punojmë. Me gjitha te fokusi i organizatës është të bashkëpunimi me të rinjtë edhe me qytetarët, një urë ndërlidhëse mes qytetarëve dhe institucioneve publike, pavarësisht cilat janë ato, dhe përmirësimin e gjendjes apo kushteve në aspektin jo social, mos të ndërhyjmë, në aspektin e komunikimit, në aspektin e diskutimit e kështu me radhë. Organizata jonë është një organizatë e cila bën avokim, bën ndërmjetësim mes palëve dhe kështu që besojmë në të ardhmen do të kemi një sukses të mirë. Ne shpresojmë si sërish do t'ju kemi në studio me projektet konkrete që do të realizoni gjatë kësaj periudhe kohore, por edhe me procesin e fundit të zgjedhor në komunën e Preshevës. Ju urojmë suksesin në punën e mbështetshme. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, gjatë këtyre minutave me ne në studio ishte drejtori i Qendrës për Avokim dhe Zhvillim të Demokracisë, Gani Rashiti. Ju njoftoj që qëndroni në mbështetje me programin tonë.